Njoftim mortor. Familja Gjonaj lajmëron mbarë komunitetin shqiptar se në datën 23 shtator 2025, pas një sëmundje të rëndë në moshën 72 vjeçare, vdiq në Michigan Mark Gjetja Gjonaj, duke lanë të pikëlluar bashkëshorten Lula, djalin Marashi, bija Drita, Lizja dhe Maria, të renë Isilda, vëllezërit Deda dhe Frani, motrat Gjysja, Katrina dhe Groshja, kunatën Tonja, nipa dhe mbesa dhe mbarë familjen Gjonaj. Funerali për të ndjerin Mark do të jetë ditën e diel, në datën 28 shtator në Funeral Home Manzuk and Sons në 18 Mile dhe Ryan në Sterling Heights nga ora 2 pasdite deri në orën 8 të mbrëmjes. Mesha e dritës do të mbahet ditën e hënë në orën 10 në mëngjes në kishën e Shën Palit në Rochester Hills. Varrimi do të bëhet mbas meshës në varrezat Resurrection Cemetery 18201 Clinton Township. Shpirti i tij pushoftë në paqe.